Përshëndetje të ndëruar shikues, jemi këtu në spitalin më të ri pediatrik të fëmijëve me multishërbime të ndryshme, super moderne, të gjitha llojeve të shërbimeve që ofrohen për fëmijët, duke filluar nga kontrollet ordinere pediatrike e deri te intervenimet specifike, kirurgjike, ekzaminimet e ndryshme, e të tjera, të tjera, po edhe këto, për njëherë e krijon idjen, sigur me qenë në ndonjë spital, po them, evropian. Një mik i imi, këto ditë më befasoj me një përgjigje, ndërsa tha se shërbimet shëndetësore në Kosovë janë më të mira se në Gjermani. Të them drejtën, asaj deklaratën pak i besova, nuk i beson base shumica njerëz në Kosovë. Jam këtu në spitalin e pediatris, në sektorin e kontrolit të rezonancave të ndryshme, të incizimeve të ndryshme, me drejtoreshen e këti sektori, po dhe më jashtë zakonisht të ndjeshëm, dhe të rëndësishëm, pa të shumë, doktoreshen Shkëndije Nuza. Drejtoresh, faleminderit për kohën. Faleminderit të juve për interesimin dhe për qasjen ndaj këtij spitali, ndaj punës që bën stafi mjekësor. Si po ndjeni si mjekë në fund vetë të vitit 2022? Është pozita e mirë e mjekut sot? Pozita e mjekut. Për momentin unë kam më i shtatë është jam pozitën menaxheriore, edhe normal që shumë mungon puna e mjekut, se menaxhmenti ta merr kohën e qenit profesionist shëndetësor. Qa është e mira e kësaj punës, këtu më përgjësit, të spitali fëmijëve vece këtë ju ma herët, dhe më thënë është kjo është pjesa radiologjisë, ku atë të spitali fëmijëve, dhe më thënë Sheikh Fatima, që është investim komplet i Sheikhës, është pjesa radiologjisë, me cilin posedojmë aparatura shumë sofistikune, është duke fillu për rëngeni që është pjesa emergjensa, është pjesa ndeku, është ambulantat specialistike, është fluoroskopia, kemi ultrazonin, CT-n, 64 stresorat dhe rezonanca magnetike që cilat presim këto ditë që të nëshohet në punë. Qëtë vërsimi ju a i për shërbimet që i ka kësë spital aktualisht? Për spitalin, dhe më thonë, a i mungon dhe një gjë? Për momentin spitalit fëmive, pjesës radiologjike, i kemi pëthuj se të gjitha. Vetë misën që nga mungon është funksionalizimin në fund i rezonancës magnetike që besoj që zdo të nga zëviti ri pa u kryu dhe kjo procedurë. Është lista gjatë e pritjes për rezonancë magnetike? Për fëmijo. Edhe për kundër që me fëmi punojmë dyherë njaftë, për shkak të shërbime të anestezionit, në më thoni kemi edhe për shkak kërkesa më dhe se ne punojmë vetëm me një rezonancë magnetike për momentin, për thoi se 6 muaj. Edhe punë është listë pritjes të fëmija kemi vetëm një javë, eventualisht e dyta nuk shkan të infot. Që është nështa për realitetin e përgjithshëm të shërbimit spitalor klinik universitar të Kosovës një lajmë? Është, përgjithsi është shumë lem, dërsa sa të fillot edhe spitali fëmijëve, atër për fëmijën, të më thënë, nuk do të ketë ma listat pritjes, se kërkesat nuk janë dhe shumë të mëdhaje, në më thënë, plëtson kërkesat vazhdimisht, aparati është vetë ndërtesin e pediatris, stafin, normal që kena mungesa stafit për momentin, po për momentin e mbulojnë me staf mjekësor, funksional në orarin e paradites, nështë për funksionalizim 24 orës, dash është duhet pak një procedur pak më nga dashme me procedurat. Për të rekrutuar staf, nështë duhet me rekrutuar staf, besoj, po me kohën. A ka munges të njerëzve në ekipin tuaj? Nëse dhe funksionalizuar 24 orë shërbimi i pediatris, pjesës radiologike, normal që ka munges. Se duhen mjek, ma shumë mjek, për ashtu se radiologia për momentin ka 30 specialist. A njën i veç pritet fillimi janarit pensionohet, dhe jemi me 29. Dhe më thonë që imbulujem komplet shërbimet e kretë Kosovës, që janë me rezonancë magnetike, dhe shërbimet, gjitha shërbimet radiologike cilat janë shumë ta duke fillu për rëngenit me ultrazon, që punohet shumë diagnostika, punohet ultrazoni, punohet biopsit të mpi matë ndryshmeve, gjithave, punohet ka CT, me cilat punim në 4 CT në QKUK-e, dhe më thonë njën apitin është pediatris, tri kena në tri lokacione tjera që është onkologi, emergjensa dhe neurologi. Më thonë janë gjitha këto shërbimet që kryjnë shërbimet të shumëta. Edhe mbulohet me shërbim 24 orë pranë klinika emergjensës. Drejtoresh, sa janë kërkesat e njerëzve dhe kapacitetin aktual që keni ju? Thuaj se gjithë Kosova është e koncentruar me një farë mënyre në... Shumë kisha dashur të mos jeni koncentruar në Kosova në krejtë, sidomos të shërbimet me CT të mos koncentruar vetëm në QKUK. Për arsye se ne
kemi 4 aparate CT-s, por aparati më i ri është në që është në pediatri është 64 stresor, ndërsa tu ke ditë se tripi qytetet të Kosovës, qytetet spitale regionale posëdojnë me CT shumë më të avancuar që është 128 stresore. Më i mirë, më i avancuar, më i mirë edhe më i ri. Që janë funksion. Ndërsa sa i përket rezonancës magnetike, për momentin deri tash kena vetëm CQK-ja ka funksionu. Tash do të fillojmë në spitalin e Pejës. A drengos që është funksionale juve si drejtoresh vetëm një rezonancë magnetike? Është pak shqetësuese, për arsye se na përballen për çdo ditë me realitetin e stafit. E pacientëve. Stafi dhe pacientët e dyve, se secili kur e shën një termin që është pothuajse 19 muaj, nuk e ka shumë të lehtë. Pacientët terminet të ambulantorë është fjala, ndërsa pacientët spitalorë s'kan pas termin as do të kenë asnjëherë. Pacientët janë hospitalizuar. Hospitalizuar, ata vendos klinicisti ku është prioriteti i tij dhe kanë ditë të caktuara se cilla pe klinika dhe i kryjnë ekzaminimet. Fëmia siç e ditë edhe më kundër që veç 2 ditë në javë punon është lista pritjes nuk ka, nuk shuhet listë pritje në javë ose dy java dy nëse ekziston, edhe për kundër që punojmë në javë spitalin, në javë ambullantën, është pjesa specifike që është diagnostikës zgjiri, që ajo po ashtu nuk ka listë pritjes, vetëm se tash kohë të fundit sa festa pak po na e kena vesh një ditë sa në është hona, edhe 3 javë po na i merr ke festat e fund vitit. Kështu që po përgjithësi janë pacientët ambulantor, ndërsa për pacientët që janë vend cekët, kena bën një ndryshim me pacientët onkologjik. Exitin, daljen, çu shme zgjidh shpejt këtu. Jena to momenti se është planifikuar rezonancë e rinë që tukë. Përkundër se rezonanca në onkologji është në defekt. Edhe është për shkak të vëshimeve të ujit aty edhe problemeve teknike që u shkaktuan ndoshta problemeve teknike edhe pak më vonë ndoshta pak kanë ndihmuar vëshimi po pak më shumë problemeve teknike më vonë edhe nuk ka rënë ka humb fusha magnetike. Edhe për atë arsye, domethënë janë tentuar 2-3 herë të ngritet fusha magnetike, por hala për momentin nuk kena përgjigje për operatorit ekonomik. Nuk ka arrit me ngrit fushën magnetike. Është shqetësuese, normal që është. Por tash po presim Peja edhe spitali Pejës që do të funksionalizoj, po. E veç është të montu edhe besoj që shpejt do të fillojnë atë, do të thotë nëse do të heket regioni Dugagjinit në ndihmon shumë. Po të ishe në kryu aty në politikë, po them, zdo t'ju fos nga politika fare, sepse një profesionist shënësor dhe tash në pozitë menagerit që 7 muaj, do t'a lejoj e një situatë e tilë, ndërsa ishe pacientët duke pritur me termine dhe me 11 muaj, si shta? Dëgja, terminet janë gjithë kundë në botë. Termine lisa rezonancës magnetike dhe janë gjithë kundë në botë. Adi, lisat e pritjes ekzistojnë gjithë do kundë. Por është puna për rastet që ne vijnë më urgjente për qendrën klinike universitare është domosdoshmëri, të cilën veç na ka pranuar drejtoresha që do ta pajis këtë vit. Zonja Pranvera Zinova. Zonja Pranvera do na. Kam mbetur edhe disa ditë. Këtë vit vitin planifikimi 2023-s është furnizuar me një rezonancë tre magnetike që besoj që do të na ndihmonte shumë. Është edhe spitali i fëmijëve që do të thonë heqen ekzaminimet e fëmijëve për rezonanca të tjera. Edhe shkarkota e pjesa dhe do të thonë angazhojmë pacient tjerë, vendosin ato 2 ditë ku janë vendosur fëmia. Kështu që jemi duke punuar në ato se pacientat onkologjik veç kanë apo zgjidhje. Se e bën një revidim për pacientat onkologjik. Po, kena bën një revidim të listave të pacientëve të cilët kanë prit më herët, edhe kur fillon muaj për shembull dhjetori, ne i thrasim kush ka më ardh dhjetor, a do të vinë këta që janë caktuar apo jo pacientat që janë caktuar, dhe listat që lirohen dhjetor, janar, shkurt, ato vendosen lehen vendet e zbrasa për pacientat onkologjik. Çka bën më një mirë si mjek dhe si menaxhere? Çat bën më ndihmë kur ndihmon pacientit. Edhe bën zgjidhje, edhe çat do të ishte edhe hala më mirë, do të ishte që mos kemi kërkesa të shumta më të shkojmë jashtë vendit. Në kontingjenti kolegëve tuaj po ikim, ke menduar në braktisën? Kam pas oferta të shumta, por nuk jam shku. Oferta për të punuar dhe jashtë. Jashtë vendit. Ftesa, por nuk e di. Ndoshta a kam bo mirë, a kam bo zgjedhje, a kam zgjedhje optimale, a kam zgjedhje ka punë, jo po, apet, unë një farë mënyrë e kam gjithë vetën në venin tëmë edhe, po besoj që të... Nuk je hamenzuar fare? Jo, asë njerë. Që të për ju i kja e mjekve, është zgjidhje? Mjekët e ri, për shofi një tardë me pak matë mjekë, dhe më thonë vetë sa sigurë, se a shirë njështë një, vetë është paga bazë, e dinit gjithë sa është një mjekot. Në mirëqenja me një bagë bazë tjilë nuk është shumë
favor. Po, thashë edhe inflacioni ka bot vetën. Rritje, dhe më thonë, inflacioni ka bot vetën, dhe më thonë, bota i ka hop dyrt për mjek. Se po ka nevojt gjdo këndë, si dhe më sto vendet Gjermani. Shkollon e Kosovë, mbarojnë gjitha të investim. Dhe tregu evropian e mërë të gatshëm resursin human njërzor. E mërë të gatshëm edhe e përdojnë një... A duke të dhemshme kjo për... Shumë është të dhemshme. Për realitetin... Shumë është të dhemshme për realitetin tonë, se na do të mendojmë edhe një gjatë tjetër, cilë na nesë kur plakëm kështë të bëmblesin, kush do të nga këshu neve. Duke të situatë e papranushme, objektivisht. Në të drejtën, pak. Por njerëz kanë drejt. Jo, nuk mund t'i gjykojmë në asnjë mënyrë ikjen e tyre. Pra arsye se secili do një të ardhmë pak më të mirë, një mirëqenie më të mirë, qoftë ekonomike, qoftë punës, qoftë. Drejtori, do doja nga ju një vlerësim për rëndësin që ka sektori ku e drejton në diagnostifikimin e të gjitha sëmundjeve, përfshirë ato të rënda. Pjesa më e kyçe. Së përthe më rëndësishme, po bëm pjesë për më të rëndësishmeve, është pjesa diagnostikës. Se në këtë mënyrë, ne vendosim pacienti qarë diagnozë dhe ka, për qarë problemi vunë, edhe tutje procedurat që të të nështrojët me tutje. Në më thonë, është punë shumë ndjeshmëri shumë të naltë. Për punë tjera, radiologia është në shpeshe që një oqani ma. Ka shumë e shumë shërbime tjera që botë, që jemi duke i planifikuar, po të shofim me trajnimet stafit jashtë vendit, që vazhdojmë me disa që si dhe mos për ato që kërkojmë për trajnimi jashtë. Teknologjia ka bërë të vetën, një pjesë madhe, inovacionit teknologjisë. Dishka kemi për teknologjisë, aparatura, dhe më thonë, veç nga vim pak pregaditja dhe pak ma shumë, dhe më thonë, shtemi disa soverike, ngritja soverike aparatëve dhe, më thonë, nuk është aparat, po është vinë soveri edhe fillojmë me procedurat uti. Stafin e në gatshëm për trajnime, janë t'interesum për me shku për trajnime, shushë. Stafin e këtë gatshëm? Me shku për trajnime, me disa shabinë... Për të përbalë me gjithat kontingentë të nevojave të pacientëve? Stafin duhet vazhdimisht... është profesionist? Stafin vazhdimisht... Me që notet do t'a vlerësoje? Stafin? Po. Stafin me notin e na, matë nalë që... Matë nalë, të më shpe. Po, pa tjetër se pa ta unë asore nuk funksionet. A keni funksionim të mirë medisjush? Po, besoj. Besoj që po. Besoj që po deri tash të një... Sepse gjithkon dy e ma shumë nuk mund t'i bëjsh bashkë të në realitetin tonë. Jo, gjitha shifen në takimet të përbashta, diskutimet të përbashta, edhe unë i respektoj dhe i vlerësoj shumë për respektin që kanë dhe me. Plan e keni për vitin 2023? 2023, si që thash, do më thonë, përveç që është qëllimi, është trajnimi stafit dhe fillimi i procedurave intervente endovaskulare. Intervente endovaskulare? Qka të thotë kjo? Që të trajtimin e aneurizmave të gjakut, aneurizma të enve të gjakut që janë në kokë, për shamull, që në vazhdimisht du të shkotë trajtimi jashtë vendit, embolizime, është edhe radiofrekuenca, nuk është endovaskular, është një procedurë tjetër, është radiofrekuenca që përdoret për embolizime, përdoret si dhe mos të tumoret, edhe tumoret qofë malinje, qofë benigne, po ato është një procedurë që jena të bogati me pas stafin pak ma shumë gatshëm edhe me vazhdu me punu. Më thonë, jenë veshë disa procedura së verike të aparati që fillojmë edhe me këto punë, edhe besoj që ja dalim se ekipa është ashtu që ja dalim. Në këtë vetë, sa është numri pacientëve pra afërsisht nëse keni statistika që me të gjitha shërbimet të ju drejten, kemi nejtë ofër dhe... Tash është fund viti dhe mi mbledhë gjitha, por në klinikën e radiologjisë, mujor, më spak të 15.000 egzaminime, numër më i vogël 15.000 egzaminimeve gjithë. Nga më të ndryshmet. Nga më të ndryshmet bëhet brenda klinikës radiologjisë. Dhe do t'i bëjmë një mbledhje përfundimtare fund vit që kam bërë. 15.000 herë 12 muaj. Po tash do ta bëjmë një matematikë dhe pastaj do të thash, domethënë diku dalin 12, diku 15 edhe kështu që varet vetëm pe kërkesat që janë. Cilat janë kërkesat tuaja kryesore pa të cilat viti jashtë nuk do të mund të jep të rezultate? Kryesore, që a i shkonë... Rritja stafit? Rritja stafit domosdoshmërisht. Si domos stafit mesëm. Pra ashtu se jemi shumë nevojshëm për staf mesëm, se dhe në farë mënyre në dini sensitivitetin e punës radiologjisë, pra ashtu se tekniku i radiologjisë punën direkt me rezë X, ata që punën me CT, rengen edhe fluoroskop, nësë ata që punën me rezonans nuk ka përpoj me rezë, dhe më thonë është shumë nevojshme, nuk mund dhe të vazhdimisht të kushtojmë edhe shëndetin e tyre, të kemë kujdesat për mbrojtin e tyre. Punët tjetër është rezonanca magnetike që na është planifikuar na vjen vitin e arshëm, se edhe një CT e re planifikuar si donacion për ambasadës amerikane, që veç
ende s'është konfirmuar koha kur mundet me ardhë, presin domethënë 2023-ën, kështu që qëllimi kryesor është domethënë ngritja e nivelit sa më të lartë endovaskularës, edhe çka është më e rëndësi që KUK-ja të shërben vetëm nivel terciar. Vetëm nivel terciar. Ne shërbim edhe sekondarin, po të bëjmë shërbime terciare. Do të thotë çka kupton shërbime terciare, domethënë vetëm që bëjmë vetëm në KUK edhe shpej aty në më të avancuar. Që bën edhe botas. Është çendër diagnostifikimi. Që bën edhe botas. Po, ju e përmendët rrezatimin drejtoresh. A ka kushte, në përgjithësi këto shohim se ka kushte, po në sektor tjerë, a janë kushtet teknike, infrastrukturore, inxhinierike të objektet atila që me parandalu rrezatimin nga stafi? A keni teste? A i nështroni kontrolëve? Klinika e radiologjisë ka edhe fizikante, që është puna e ti specifike, është më marrë me rrezatim. Matje rrezatimit. Kur e ka marrë punën në posinën, kam kërku një raport për ti që me matë krejt hapsirat ku ka punohet me reze X, edhe kam një raport për gjithën ti, edhe të më thotë të fundit para dy dite. Qka fleta e raport? Raportit, më thonë, kem izolim dhomave, janë të izolim, nuk del rrezatimi për jashtë, është, nuk janë që është i damshëm për shëndetin e pacientëve. Nuk kem rrezatim që rrjedh për dhoma për mungesës izolimit. Por do të jenë, do është atë që të ishte më mirë, apo? Renovimin i radiologjisë nalt kena pas probleme pak me dyrë, por i ka sanu, janë sanu ma herët. Do më thonë... Po, e kështë të pëzove në rrezatimit, efektet ansore, afatxate, do t'jenë? Jo, me stafin. Analiza, jo. Shumë, radiologjia du të banë specifike, punëtor të radiologjisë janë specifike genetike. Ato nuk kanë bëjmë analizat thjeshta laboratorike që i bëjnë tjetë, po për momentin njerë, nuk se më bëjmë mendur, nuk ka pas asë njerë. Më thuaj, sa është më rëndësi për Kosovën është diskutuar me vitet të tëra dhe ligji për sigurime shëndësore, sa mund të japë dimension zhvillimor, po direkt zhvillimor, sektorit të shërbimeve të përgjithshme shëndësore, duke filluar nga ato primare, sekundare, terciare, kështu. Unë mendoj që shumë nga kishë ndihmuar, sidomos neve si diagnostik. Për arsyesën nga njerë mendoj se kërkesat për CT ekzaminime dhe rezonancë ekzaminime nga njerë janë shumë. Edhe pasaj është, kërë është e egziston një sigurim shëndetësore, dhe më thonë se cilë e di pak a shumë a duhet të kërkohet, vetëm duhet të bëhet indikacionet absolute. Edhe unë nuk thonë të mos kërkohen ekzaminime, të kërkohen ekzaminime, gjithë kërkohen ekzaminime, por gjithë mund duhet me pas një indikacion edhe të respektohen protokollet botërore, dhe më thonë, fillohet pe ultrazonit, rengen ultrazon, e tjera metodat, është CT-ja, pasaj vjen rezonanca magnetike. Pra jashtë jemi të fëmija që shpesh nga vynë e përdojmë ma shumë rezonanse magnetike. Që do të ndihmonte gjithë shëndetësisë. Radiologjin dhe shëndetësin të nësi. Ma thuaj një pritje që tuajnë edhe si mjekë edhe si menagjere, që shkishe pas qef me pa Kosovën e vitit 2023? Ka njerë më menej që du të hecim pak me hapa, të jemi pak ma hecim ma për tokë, thëmë një fjallë popullore, të hecim ma për tokë. Ne do të punojmë, do të mundohem të angrisim, se cilin që do ditë ma shumë nga një shërbim ma të mirë shëndetësor, saj për këtë klinikës tonë. Sigurimet shëndetësore definitivisht do të ndihmojnë shëndetësinë në tansi, por këto mbetet bëhen për institucionet, për ministrisë, dhe ato nuk janë pjesë që neve në takojnë, por neve do të ishin kërë shohë. Ju keni bërë lista, jo një herë, po disa herë, keni bërë të shmimore. Disa orë, janë të mirë sa orë, si do të egzistonin, por qëllimi ju është të shërbim sa ma shumë pacientve, të reguim sa ma shumë rezultate, edhe të angrisim nivelin e shërbime sa më lartë. Dhe për fund, vetë, çka ju pengon më shumë si mjekë kur ballafaqoni me pacient, ndërsa disponimi publik, nuk kemi për matje, por si po e pa një mjek, do më thonë, profili mjekut në raport me përshtypjen publike nuk është i mirë. Që fletë kjo për të pregos? Është shqetësuese pak, për arsye se mjeku, është, unë e thamë një gjallë, pacienti asë njëherë nuk shkon në spital nëse s'ka nevoj. Por gjithmonë duhet të gjetë parasysh se mjekë, sidomos ata që punojnë me ndrime, e kanë një, punojnë 24 orë. Minimumi janë që pacientat që hynë, është tim se i dime dhe emergjensë, parasysh se këtë pacientat e emergjensës kalujnë për mes radiologjisë, dhe më thunë 200-300 pacienta 24 orë.
mundet me shku. Domethënë është fluksi i madh, është ngarkesë e madhe, edhe normal që kanjeri ka dhe megjithëse te klinika radiologjisë pritje nuk ka. Nuk presi, dhe mos shërbimet e emergjencës. Terminet janë termine dhe ato ekzistojnë çdo kund. Për shembull, na ke klinika radiologjisë ultrazani nuk ka pritje, ka pritje brenda javës. Mamografia po ashtu i ka 2 javë. Një javë dyat që na kanë ngritë tetori, është shërbimi biopsive kryet brenda javës. Edhe është një sen që kena punu dhe kena arrit, me punin arrit këto. Vazhdimisht Safi është i angazhuar në dhe punën që vazhdimisht do në të shërë pas shef një njërës mjë po, ju, kësha pas shef që njëve në respektojnë për punën që e bojnë. Po them si kriminel, kështu po si njërës të damshëm të shështinës. Qëta njërës të damshëm që gjithë mund ka nevoj për ta. Popullit gjithë mund ka nevoj për ta. Po nuk janë damshëm, besot që nuk janë damshëm të punojnë shumë se kursejnë vetën asë njëherë. Sidomos flas për klinikën radiologjisë. Falenderoj drejtore shumë për kohën dhe për mundësinë në këtë intervistë. Faleminderit shumë.